Më thuaj pak, si u gjende me kompozitorët e këngës akoma? The first time that I heard this song, herën e parë që dëgjova këngën, it's obviously like a very fast demo. Është një demonstrim shumë i shpejtë. Vetëm krijon një ide. But slowly, por dal nga dal, duke dëgjuar me demonstrimin e dytë, gjithnjë përmirësohej. Herën e parë që dëgjon diçka, nuk të mbetet në mendje. Por fillova ta dua shumë këtë këngë, fillova ta dua shumë kombinimin e zërave. Kompozimin edhe kompozitori vetë bëri një punë të mrekullueshme. E di që ka ndenjur shumë orë të gjata për të bërë miksimin e duhur dhe ditë pas dite, pjesë pas pjese u krijua një kryevepër. Një këngë shumë e mirë që prek shpirtin e njerëzve dhe jam shumë mirënjohës edhe kompozitorit, edhe ty, me tekstin në gjuhën shqipe. Unë kam vendosur atë në shkrimin tim të kjo këngë, asnjë nuk mund të punoj vetëm, çdo gjë duhet bërë në ekip. Regjia e ka këngën dhe mund ta shohim këtu? Regjia, ula të lutem, mund ta shohim pak këngën? Se do t'im bëll, gjithë dyërt sot, se puthjen tënde duaj që t'aruaj fort. Ndalo një qast, e mi lezo, gjithë shpërimet e jetësime. Në kësën arëtho, thëllo bali, në kësën arëtho, në me kondashu, s'ti në agallashu. Në kësën arëtho, gjati, alo dhe boro, nga zhjo makria.